Si që keni parë në ditët e fundit, informacionin se janë rritur gjobat përsa i përket trafikut, ligji hynë në fuqi që nga dita e sotme, ligji i ri me gjobat reja në trafik, e dim se kanë qenë disa gjobat që port nuk na kam pëlqyrë kështu, por edhe na kam pëlqyrë, sepse nëse kjo ndikon në vetëdijen e qytetarëve dhe përmbajtjen e tyre, me siguri që do të jetë diçka mirëseardhme. Edhe janë të shumë fishuara, disa fishuara vërtet ato gjobat për dënimet e caktuara, pra në shkirit që mund t'i bëjmë ne si më thonë pjesëmarrës në trafik. E kemi Florën tash që do të diskutojë sigurisht edhe me Jeton Rexhepin, drejtorin e komunikacionit rrugor në Prishtinë, do na shpjegojë sigurisht shumë më tepër. Flor, edhe një herë përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit. Ashtu si që thatë edhe ju do të flasim për ligjin e ri me gjoba të reja në trafik dhe për të diskutuar rreth kësaj teme. Këtu pranë vetes kam Jeton Rexhepin, drejtori i komunikacionit rrugor në Policinë e Kosovës. Mirëmëngjes zotëre Rexhepi. Mirëmëngjes. Atëherë nga sot hyn në fuqi ligji i ri për trafikun në rrugor, ligj ky që parashet masa dhe gjoba për shkelësit e rregullave në komunikacion. Sigurisht ju do na tregoni më gjithsesisht rreth kësaj se çka përfshihen tek këto rregulla, tek këto gjoba, tek këto masa. Faleminderit edhe një herë. Fillimisht me lejo që do të ligji ka për qëllim ofrimin e sigurisë apo rritjen e sigurisë në trafikun në rrugor, shpëtimin e jetave të pronës, po ashtu ndryshimin e sjelljeve në trafikun rrugor për një siguri më të madhe në trafik, që kjo nuk kupton si rezultat i gjithë analizave të cilat ka bërë policia e Kosovës, po ashtu analizat dhe nevojat që kanë dalë nga institucione të tjera, që ligji do të thotë i vjetër të hynë plotësisht në ndryshim, sidomos në disa fusha të cilat konsiderohen që do të kenë ndikim pozitiv në parandalimin e kundërvojteve dhe në veçanti në parandalimin e aksidenteve me fatalitet, por dhe atyre me lëndime trupore. Ligji ka prapo do thotë fillimisht për shkallëzimin e disa kundërvojteve të cilat konsiderohen të rrezikshme në trafik e të cilat kanë qenë kontribut i shumë aksidenteve në trafikun rrugor, po ashtu ka prapo do thotë edhe masa të reja se përket pronarëve të automjetit, do të thotë identifikimi kundërvojtje përmes pajisjeve do të thotë teknologjike që ka policia e Kosovës dhe që do të ketë në vijim me sisteme të reja, por dhe do të thotë dërgimi i gjobave në adresë të tyre dhe njoftimi përmes sisteme dhe adresat të cilat i kanë do të thotë shoferët në qoftë në ARC apo në policinë e Kosovës dhe kundërvojtje tjera të cilat nuk kanë qenë të përpara me ligjin e vjetër, qoftë siguria do të televizjes së trotinetëve, veprimet e tyre në qoftë në zonat urbane apo në vendet ku janë hapësira të komunave që rregullojnë çështjet e hapësira përbashkëta, qoftë për këmbësor, qoftë për biciklist, motociklist, por edhe për trotinet dhe pjesë apo segmente të tjera rrugore. Ka ndryshime të tjera sa i përket sigurisë, do të thotë automjeteve apo qarkullimit me automjete dhe shumë kundërvojtje të tjera që kanë bërë edhe me këmësor, edhe me biciklist, edhe me veprime tjera se përket sjelljeve do të të shoferve në trafik. Ty në mos do të të shoft ato të shpejtësia, po të kalimi e kështu me radhë. Dhe përveç gjobave janë edhe ato heqja e pikeve që ndoshta i bën edhe më të kujdesshëm, edhe nga zëvëtët e makinave, mirë po edhe të mjetëve tjera motorike që të kenë një kujdes më të shtuar në komunikacion dhe e thatë arsujen sepse duhet ta bëjnë këtë në mënyrë që ndoshta të paktën të zbehet apo të ullet e ku më mirë që mos të kemi heqë aksidente fare e aqë me pak ato me fatalitet. Po kjo është ajo që ligji do të ka prapor rregulla do të thotë sa i përket edhe sankcionimeve. Sankcionimi përveç gjobës të kundërvojtjet të cilat do t'i përmendëm edhe tani, është prapor do të thotë edhe masa mbrojtjes ndalimit drejtimit të mjetit me veprim motorik dhe masa e tretë që është pikë negative. Ka disa kundërvojtje të cilat është prapor do të thotë edhe konfiskimi automjetit apo mjeteve tjera që llat të takuar duke lëvizur. Po mundohemi disa të ripërsërisëm, me qenë se sot veç ka fillu ligji i trafikut rrugor, ne me qëllim që do thot të kemë shumë siguri, të kemë shumë respektim të rregullave, të kemë shumë kujdes në trafikun rrugor, do të është e rëndësishme do thot gjithë pjesëmarrësit në trafik, qoftë cilësi të shoferit apo të pasagerëve, momentin që lëvizin me automjet do thot duhet të vendosin rrypin e sigurisë, me qenë se gjoba për rrypë sigurisë është 150 euro dhe masa tjera se përket kur ka të bëjmë me fëmi ose me ulset e sigurisë për fëmi. Gjoba tjetër ka të bëjmë me përdorimin e telefonit, do thotë një prej shkaktarëve, prej shpërqendrimeve të cilat do thotë kanë rezultuar aksidente, të cilat është një prej
ta quajmë rrezikimeve më të shpeshta që po ndodhin kohën e fundit, jo vetëm te ne, ndoshta edhe te shtetet e tjera, meqense edhe kem bashkëbisedim për këtë temë. Është mirë do të të kenë kujdes që mos përdorin telefonin gjatë drejtimit mjetit, me sens se është një përshkallëzim në tri nivele, do të thotë, nëse ai takohet për herë të parë, do të thotë është një gjobë dhe një pikë negative. Nëse takohet për herën e dytë, do të thotë gjoba 200 euro, do të thotë ka mos mbrojtje dhe pikë negative, dhe nëse haset më shumë se dy herë duke përdorur telefonin, do të thotë mobil, atëherë gjoba 500 euro, 6 muaj është ndalimi i drejtimit dhe 3 pikë negative. Ka gjoba të tjera sa përket regjistrimit të automjeteve, të cilat përmendëm, do ta përsërisim. Përveç gjobës që është për personat fizik 200 euro dhe për personat juridik do të thotë është 500 euro në afatin deri në 30 ditë. Çdo automjet i cili del në qarkullim më tepër se 30 ditë pa vazhdim të regjistrimit do të thotë përveç gjobës do të ketë edhe konfiskim të automjetit. Për shoferët e tjerë do të thotë që kanë masa mbrojtëse ndalimi drejtimit të mjetit, ligji do të thotë ka paraqitur këtu një veprim tjetër do të thotë me vetëm qëllim që mos të kemë rrezikim të trafikut, mos të kemë aksidente, mos të kemë pasojë në njerëz. Do të thotë çdo shofer i cili hasi në trafik dhe ka mos mbrojtëse, do të thotë do të fillimisht do të mirë xhoba se përket masës do të thotë për atë kundërvajtje, qoftë në vazhdimin e xhobës, masës mbrojtëse dhe njëjtën kohë do të thotë do të konfiskohet automjeti derisa ekziston masa mbrojtëse në fuqi. Veprime tjera do të thotë edhe ne në kundërvajtje tjera do të thotë qoftë për këmbësor, qoftë për biciklist, motociklist, helmetën do të thotë është një prej shkaktarëve ta quajmë ose prej masave sigurisë që mirët për shofer të tyre ose pasagjer në motocikleta dhe për këtë arsye do thotë është një gjobë që la është prej 100 euro mos përdorimi i helmetës. Unë i falenderoj të gjithë ata që janë duke kontribuuar do thotë edhe nga ona e aspektit ta quajmë të klubeve të ndryshme, sidomos në ruajtjen e sigurisë sa përket shoferëve të këtyre mjeteve, meqense kem shumë raste kur do thotë kem pas persona që janë lënduar me këto motocikleta ose edhe kanë humbur jetën. Për këtë arsye do thotë çdo mas shtesë e cila ka të bëjë me ofrimin e sigurisë, e cila ka të bëjë me ruajtjen e jetës, qoftë nga fataliteti, qoftë nga lëndimet e rënda, do të jetë mirë se ardhet dhe njëtën kohë tash edhe njëherë policia e Kosovës përveç njoftimeve, do thotë komunikimeve, mesazheve, do të jemi edhe në zbatim të ligjit, do të jemi shumë rigoroz, meqense kemi një gjendje jo të mirë sa përket sigurisë trafikut rrugor, ku më thuaj pothuajse më shumë dhe kemi njerëz që janë duke humbur jetën, persona që janë duke lënduar dhe ku është shkaktuar edhe dëmi, do të thotë material çoft për vetë shoferët, por edhe për shtetin. Kemi një krahasje me tremujorin e vitit të kaluar. Si qëndrojmë me aksidentet dhe tremujorin e këtij viti? Është gjendja më e rëndë, është më e lehtë, ku jemi? Sa i përket fataliteteve në këtë tremujor, do të thotë mund të them që kemi një rëmje të lehtë të personave, do të thotë që kanë humbur jetën, mirë, por nuk është ajo në do të thotë në objektivat apo në ato që ne kërkojmë. Do të thotë në objektivat tona do të kemi zero fatalitete. E kuptueshme është vështirë për të arritur do të thotë këtë objektiv, mirë, por ne po punojmë që do të thotë kemi sa më pak njerëz do të thotë që humbin jetën në trafikun rrugor, sa më pak që janë të lënduar. Mirë, po në këtë tremujor do të thotë kemi një rritje të lehtë të aksidente me lëndime dhe aksidente me dëme. Ndërsa aktivitetet policore, qoftë veprimeve të pikave të kontrollit, por edhe masave ndeshkuese ndaj kundërvajtjeve, do të thotë kundërvajtësve, do të thotë është në rritje edhe në këtë tremujor. Zotë Regjepi, është diskutuar shpesh e përmendet të thotë në mesin e këtyre pikave dhe pjesën e këmbësorëve. Është diskutuar me herët që ndoshta ata nuk mund të kalojnë në vend kalime me telefon në dorë apo edhe me dëgjuese përkundër që mund të kenë ndonjë gjobë. Ajo nuk është bërë, sigurisht që e kanë praktikuar përsëri dhe dim që ka pasur do të thotë edhe aksidente të ndryshme, do thotë edhe në këto raste, nga pakujdesia e tyre ndoshta kalimi i rrugës edhe ju tek vendi i duhur, ndërsa nga sot me hyrjen në fuqi të këtij ligji edhe këmbësorët i kanë parasysh, sepse po qëse nëse kanë dëgjuese dhe telefon në dorë, kalojnë rrugën gjoba i pret. Çfarë gjobi i pret ata? Për këmbësorët këtë rast do thotë jemi paraqitur edhe disa gjoba ta quajmë në përshkallëzim, meqense edhe sa përket këmbësorëve do thotë kemi një prej ta quajmë të tretin sa i përket fatalitetin, nëse flasim shofer, pasagjer dhe këmbësor. Andaj për këtë arsye do të thotë ka rezultuar që kemi nevojë edhe këtu një mas, do të thotë më të rrept në atë kuptimin që të kenë më shumë respektim. Qoftë kur ata lëvizin, do të thotë apo të kalojnë rrugën ku nuk ka vend kalime, qoftë kur nuk e kalojnë rrugën atje ku janë mbi kalimet apo nën kalimet,
Pa tjetër që është rregullume edhe respektimi do të të semaforës e një lezimi do të ndryqus, mirë po gjoba fillimisht është 50 euro, varsisht nga kundërvojtja apo lokacioni ku ata mund të hasen, me qenë se do të një parapara në disa regullat tjera që e mbulion këtë fush, po është rregullume edhe që është e ndalimit, kalimit të rrugës për mes pajisjeve të cilat do të të një farforme e bëjnë të shpërqendruar do të të këmsorin karshi, do të të mjetet tjera në trafik, andaj edhe këtu do të kenë kujdes, kur të kaluat rruga, do të kaluat sa më sigurisht që është e mundur, do të duke mos penguar dhe rrezikuar dhe pjesëmarrësit e tjerë dhe vetë vetën, duke mos përdorur telefonin apo kufjet të cilat mund të kenë do të gjatë ndëgjimit të ndonjë tashim telefonata apo edhe muzikë apo kështu ngjajshme. Sigurisht sot reagjepe për të arritur deri tek këto rregulla është punuar shumë tek ky ligj i ri dhe përmbushja e këtyre pikeve. Mirë po, deri tek qytetarët, sa është arritur ndoshta të bëhet edhe ajo fushata vetëdijësuese që të kenë parasysh që me këtë ligj nuk do të ketë lëshime, nuk do të falen? Por në fillimisht do të thotë me momentin që veç e kem marrë ligjin që ka kalu fazën e parë do të thotë në procedurat në Kovend, ne me njerë kem fillu me përgatitjet e nevojshme në aspektin e sensibilizimit, do të thotë sa përket qytetarëve apo pjesëmarrësve të trafikut rrugor. Këtë e kem vazhdu me një tashmë aktivitet më të madh në aspektin kur ligje veç ka kalu edhe në procedurat tjera dhe në hyrjen në lezimin e dytë dhe në gazetën zyrtare. Andaj vlerësojmë që ato rrisitë të cilat janë në ligjin e ri, do të janë bërë përgatitjet dhe janë bënë njoftimet me kohë. Kanë qenë të vazhdueshme, na i falenderojnë gjitha media dhe të gjithë ata që kanë kontribuar për hapësirën dhe për mundësinë, do të thotë që këtu në rrisi, këtu nene ose këtu veprime shtesë që do të ndërmarrë institucionet e sigurisë, gjithësisë zbatuesit e ligjit, qoftë policia dhe organet tjera, pjesëmarrësit në trafik do të thotë të kenë një orit. Ne në bazë asaj analize që kem bërë, do të thotë qoftë media, qoftë komunikimit me qytetarët, pothuajse shumicën e përgjigjeve do kem pozitive, me qenë se shumica veç kanë qenë njoftuar për këtë. Ne do të vazhdojmë, kjo është vetëm dita e parë kur ligji ka një fuqi. Ne do të vazhdojmë me komunikimin edhe me ripërsëritje të shumë për këtyre kundërvajtjeve të reja, qoftë me fushat, qoftë me materiale sensibilizuese, qoftë përmes rrjeteve sociale, por edhe përmes paraqitjes do të thotë të zyrtarëve tonë terren, të njësive të trafikut apo të stacioneve policore, të vetë zyreve tonë në përmedje, do të thotë që sa më shumë do të thotë rikujtojmë shoferët, pjesëmarrësin e tyre në trafikun rrugor, varësisht ndoshta edhe nga njëherë edhe nga momenti ose muaji që do të jemi. Tani do të fokusohemi pak më tepër tek turistitë kryesore, po në jetën kohë do të mirëm edhe me motociklistë dhe me këto mjete të cilat lejojnë kushtet atmosferike, lejojnë sezoni që ato të jenë në trafik. E kjo në kupton do të thotë që të kemi më pak kundërvojtje dhe të kemi më pak aksidente. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione, unë urej që të keni punë të mbarë dhe të arrini synimet e juaja. Nëse qoftë se keni me shtu diçka për fund ose që ndoshta edhe i kemi harruar gjatë bisedës, mundën e lirësh. Jo, është një apel që ne po kërkojmë për gjithë pjesëmarrësve të trafikut rrugor, që të respektojnë rregullat e trafikut, që të respektojnë tani rrisit ose ndryshimet që kanë ndodhur në ligjin, me qenë se kanë për qëllim do të thotë sigurinë rrugore, kanë për qëllim do të thotë të kemë sa më pak aksidente, mos kemë persona që lëndon dhe mos kemë persona që humbin jetën në trafikun rrugor. Faleminderit të juve. Kështu pra, mësuat me shumë për ligjin e ri me gjoba të reja në trafik, që e kishëm edhe temën dhe kujtojmë që nga sot hynë në fuqi ligji i ri për trafikun rrugor, ligj që parashë masa dhe gjoba për shkelset e rregullave në komunikacion. Rreth shumë informacioneve sa i përket këtij ligji, na shpjegoi më në detaje Jeton Regjepi, drejtori komunikacionit rrugor në Policinë e Kosovës. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë të drejtë për drejtë, ndërsa tani linjën po e kaloj në studio.